nuk ka pas ndonjë reagim të veçantë, mendoj se shqiptarët nuk kanë reaguar duke ditë sentimentet e tyre ndaj Rusisë, duke kuptuar peshën e rëndësisë e pjesëmarrjes së gjithë anëtarëve dhe votimin e gjithë anëtarëve në këtë konferencë, ndërsa te pala Maqedonia nuk ka pas ndonjë eufori të shprehur, kishte disa tendenca, disa pinjolëve të opozitës, ta si them ulin vlerën e konferencës me mos pjesëmarrjen e tri vendeve baltike dhe kryeministrit të Ukrainës në nivelin më të lartë, por mendoj se janë pjesë e folklorit normal politik që ne kemi këtu, ashtu që nuk ka ndonjë eufori as nga mediat, as nga qytetarët. Normalisht Shkupi është i bllokuar, lëvizja është shumë e rëndë në Shkup, po mendoj se do t'ja dalin edhe sektoret e sigurisë, edhe sektoret politike, edhe ministria jashtëm ta përmbyllin këtë takim me sukses që ne premte para ditë. Po, do të cilë të reja për Maqedoninë e Veriut, kjo konference ose SBS e mbajtur pikërisht në Shkup? Po, mendoj se do të cilë edhe disa iniciativa cilat i ka marrë ministria jashtëm, duke themeluar disa organe të reja brenda udhëheqjes së saj të SBS, po edhe vetë fakti që është e kalu ky problem i cili ishte evident. Do me thënë, vitën e kaluar në Poloni, Lavrov nuk mori pjesë. Do me thënë, gjithë sistemi ishte disi blokuar edhe mos haroni. Leadershipi kryesor i OSBS, për fasusit lartë, për pakicat, për mediat, i OSBS odirit, e kështu me ratë gjithë sekretarit general, atyre u kalon mandatin vas 4 ditve. Nëse nuk ndodhte kjo konferencë në këtë format, do të pamundsoheshte zgjedhja e tyre, po mundet nuk do të kishte mundësi edhe OSBE-ja të vazhdoj. OSBE-ja është organizata ma e madhe politike në Europë, mbi 70 delegacione janë këtu, sot kishim ardhjen edhe ministrit jashtëm të Izraelit, i cili është vëzhgus në OSBE, edhe mendoj se gjinat e këtyre konferencave përdoren për eventualisht blokim ose biseda ma konkrete për të kalimin e problemeve cilat ekzistojnë në suazat të teritorit që në mbulion ose bëjë. Po, si që thashtë edhe pak më parë, prezenca e Lavrov në Shkup kushtëzoj nga lejimi i Bulgaris, që në vërmjet linjës ajërore të mbërinte. Pra, kjo ishte mënyra e vetme. Madje edhe vetë Lavrov u shpreh se nëse Bulgaria do të më lejoj, unë do të jem në Shkup me shumë dëshirë. Ka pasur komente në lidhje me këtën Maqedoninë e Veriut, a duhe i lejuar udhëtimi i Lavrov nga ana e Bulgarisë, a nuk duhe i lejuar, duke disi është parë kjo? Thashune, sentimentet e veçanërisht popullatës shqiptare ndaj çdo përfaqësuesi janë të njohtura, por lidhur me këtë vizit nuk kishte ndonjë reagim shumë të madh. Po, në gjykimin tënd, veprimi dur? Po, tash, në gjykimin tim është veprimi dur, tash pikrisht për shkak të ekzistencës të ardhshme edhe të OSBE-s, po eventualisht edhe bisedave që do të bëhen edhe në marginat e këtij takimi. Mendoj se ministria jashtëme ka bërë një punë të shkëlqyer duke i mundësuar edhe këto mundësi të takimeve në marginat e kësaj konference. Është një angazhim goxha i madh muajin e fundit, mendoj se kjo ka zgjat tan vitin, po muajin e fundit ka pas një angazhim goxha të madh. Edhe gjithsesi se kështu organizata si OSBE-ja, e cila është shumë specifike në nivel botëror, janë të nevojshme. Mos harojmë në trojet e ish Jugosllavisë filloi veproi edhe OSBE-ja Odiri, i cili u tregu si them i frytshëm në shumë demokraci të cilat janë në fillim, ne dim edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, po edhe në gjithë lindjen bëhet vëzhgimi i zgjedhjeve, vërejtjet e tyre bëhen pjese e legislativës të qyteteve antare. Dhe me thënë, OSBE-ja ka shumë punë cilat i bënë, e kemi komisarin e lartë për media, unë e di rolin e ti, cilën e luajti në vitet 2015-2016, kur Maqedonia kalon të një pjesë shumë të komplikume të zhvillimit shoqënor. Ashtu që mendoj se kjo konferencë uroj që të kaloj mirë dhe të përfundoj ditën e premte me transferin e prezidencës Maltës, të i kalon gjithë problemet e mbrojtjes cilët e kanë, po mendoj se do të jetë një eksperiencë mirë edhe për Maqedoninë edhe për rajonin.